Gatë, Gatë nërgjim, e nërgjim është të pëmëmë. Zemër ma do bekimi e përëndisë, po më në vetë i në kryu ka amën. Se më ndo kaj shumë se për ndryshet dhe të shmetë. Do kësikur një zë thiri, në shlima, më në vetë i më dhe gjumin. Gjumin e profajshë. Gjumin që shqitë përleshje me kujdesit, ndekje me jetës për tiqme, banjën me të unës trok kapitën, për sa me në shpirtit varë dhe të të nëzë, pjatin e dytë në tyrës madhe në këtari dhe ne taspës të jetës. Ma bedi, nuk vjetë të të ma. A shë shë të një shqyrti, kështu për zotin, për shkatron fuqinë a shqyrti tënë, edhe pas mura shë me këto asetimë. Mirë mbroma, Shakespeare i mbetet një burim të këtë cili lagin buzët shumë njërës të teatrit në të gjitha kohët. Në Shqipëri kemi një interes të posaqëm vitet e fundit për të siel veprat të këti autorit, të këti dramaturgu, madhor, për letërsim bëtërore, për teatrin bëtërore. Macbethi i rivizituar, mundë themi që është sprova e dytë në këto vitet e fundit që teatri institucional, teatri shtetëror, po tenton për të sjell po saqërisht të tragjidi një nga më të rëndësishmet e këti autori kujtojmë para disa vitesh vëni në sken të kledi ka përgjivut nga teatri komtar dhe së fundi nga teatri komtar eksperimental por ka një specifik Makbethi i rivizituar sepse vepra e Shakespeare-it është menduar të silet për sken, ashtu si kurse e mendon në një koncept të ti regjizorial, Anton në kaca është një rikëthim jo vetëm i Macbethit, i dramatizuar si pas ti, po edhe një rikëthim i vetë Anton kacës, që nga koha kura i drejtonte të kompanin të i ri. Pyëtja i është me Antoni të fëtuar në studio dhe me aktoren, po do thosha më shumë bashkëpuntoren, është edhe një bashkëpuntore shpirtrore, Loredana Gjeqi, e cila erdi në këtë dramatizim në rolin e Lady Macbethit. Ajo ka interpretuar për kra Alfred Trebiskës në rolin e vetë Macbethit. Inë skenuar në mjediset e Villës 31, Villës ku ka banuar diktatori e Mberhoxha dhe dëshira jonë ishte që ta dokumentonim këtë moment të teatrit bashkohor në Shqipëri. Në tonë, qëfar ka ndodur gjithë gjithë këture viteve, dhe si erë dhe deri këtu, di që teatri eksperimental ka patur një pauz pas pandemis dhe kjo ka shënë vepra e parë që pas një kohet të gjatë, vepra e mirë fil që ka produar, pra ka shënë një projekti menduar nga të dyja palët, Elsa, unë fejtik ishë kam pas një rukëtim shumë të qëpëditëshëm në të atër. Pra në basë vjetë 2007, unë kam prodhuar disa shfaqe, që janë vënë të atërë Shqiptarë Shkupit, të atërë Nëmëtarë të atër Prishtinës, pasaj unë kam punuar këtu në 2011 dhe në vëndi në një miks në thimi dramaturgjik të aventurat të Pinokut dhe një libër autobiografik të Gjanë Gjenet, që e ditarë një hajduti. Bas kësaj, unë kam punuar... Po, po në skenën pra... e vogël të... Që atëherë nuk ishte eksperimental, po ishte... Atëherë e që në teatri, i... pra komedis... skena e vogël po, e... Po, skenën e vogël e teatri kontar. kontar. Pas në 2013, unë kam punuar po prak një tekst, Alessandro Leogrande, katër i randës, ka qenë libri sa po botuar në atë për jullë. Në bytja Po, dhe kemi marrë disa pasajë, disa sekuenca, disa skica, le të temi, dhe unë kam punuar një tekst dramaturgjik, me pesë aktor, me tre balerinë dhe ka qenë një shfaqje le të themi e ndërtuar një koncept miks, që ka dhe teatr brenda, po dhe dance teatr. Në 2014 kam punuar një performancë me Lorit, kemi bërë diçka ke piramida, disa tekste, disa le të themi burime dramaturgjike, nga këto kanë qenë poezi, tekste domethënë që vinë nga një dram klasike, dhe një procesi përbashkët për të thënë diçka që ka të bëjmë me rolin, me figurën. Pra, kush është roli në rrath parë. Dhe gjithë baza, kjo ka kjo quaj questions, dhe baza e kësa ka qenë një intervjist në radio, Julian Beck, që a i përgjigjet me një seri me pyetje. Mbit atrin, atrin, bi rolin, po, në bitatri, Mbi rolin, mbi funksionin e teatri, po. po. Ne nuk kemi bërë prova, ne kemi bërë vëtën përgatitje, një skalet, mm -hmm. dhe dollëm, kishim një intervjist për bashkët brënda që do ndoste për hertë para aty dhe aty do në bëllë, dhe në rrasë e lori nuk do donë të të përgjigje i ne lanë që nuk do të vazhdojmë. Atër, Macbethi është vepra e pare plot mbi cilën t'i vendosë së punosh, sepse gjitha ato që përmënde janë tekste që mbi parimin e montajit, pa. t'i bashkon një autor për të ndërtuar dramaturgjin të ndë, ashtu si e mendon ti që një morizër ashë mund t'i flasin në përmjet zërit tëndë, skenës dhe publikut. Pse pra, këj moment, pse tani Macbethi? Macbethi erdi si një nevojë e imja se më vinin imazhe, nuk e ti pse. Më vinin imazhe se do mos leti Macbeth, Macbeth. Gjithë kohës, larja, momenti krimit, momenti shfejsimit, ndinja fajtë, justifikimi që ne bëjmë këtë, sepse kemi kjo në ajebë këtë, dhe një farë realiteti mi tani, në shtyu që të apareqes të si projekt në teatrë, sepse me ndoha, kjo është një moment shumë i në rëndësishëm për ne, dhe për shëgjërin tonë, në të pikë, ku të gjëgjë shumë afer Macbethit, në tematikë, sa një temet tjetër, më romantike, po për më... Përse sandra i natë e vërë. Po, dhe më ndohëm edhe nga që nuk kam punuar me pjesë dhe themi klasike, unë që pjesë klasike, zdo pjesë dramaturgjike, cilë e vendosët nga fillim dërë në fund njësoj. Po. Pa po. e ndryshuar kërë në rëgjinë, e një Pra kësha më ndohëm që do të aprish strukturën dhe do mar tekse që më duhen, do mar informacioni që më duhen, do marrë tekst nga autor tjerë, uh, imazhe, apo në procesin kërkimor që do keme aktorët, do ndërtoj një struktur të re, dhe normalisht kjo do s'jeli një punë, e cila është më shpejt, është më, si themi, më i në qasje mm -hmm. dhe në krimtarit. Mi vërë që ndodhi, vëndi ishte e pa mundur të prekej dhe të ndërtoj një loj setup skenografik. A ka shonë lori, pjesë e këtyre imazheve të para të Macbethit, të gjitha të përshkrim të veprave që Antoni Bëri ka shënë i lidur me ty si aktore? Bon, Elza, pikëse parë unë duhet të të falenderoj për ftesën, edhe duhet të them që kjo është një emision që unë ndjek me shumë knajsi nga shpia. Falem deri, um, Momentin e parë që Toni më ka folë për Macbethin, e mbaj mund si tani. Ushtanga pak. E pare sepse më përqenë shumë Shakespeare, -i e dua shumë. E dyta sepse bashkëveprimi me tonin është gjithmonë një proces profesional shumë i mirë për mua si aktore. E prita me shumë të najsim bas një punë verët mm -hmm. në Vlorë, në, Vlor, në, në teatrin Petro Marko, u emocionova dhe pranova e pranova me njerë. E pranova me njerë duke pasur parasysh që do të haja një malë, mu dukë si kur do gëltisja një malë brënda vetës. Dhe vetëm dija rrida të kuptoja që ishte si iceberg. Pra, ka qëftotësi kështë Lady Macbeth. Sigurisht që diskutimet dhe procese, procesi i, i kësaj vepre ka shumë i vështirë për shumë ersyve, për kohën, si që e prekët, për mënyrën e punës, por unë, Elsa, sot mund them që jam shumë e të që unë si aktore ju dërzova klasikës. Pra, situar strukturës klasika. Ishte një përqafim, ose një puthja me Shakespeare-inë tëtë atë tëtë, me një personajsh, një hero trajgjik, që të vendosë në kushta shumë të vështira për balë vetës, si të thuash. Po, është si një figurë e cila rotulohet, jo vetëm ne e shikojmë në 360 gradë, po duke se kur edhe gjëndja e saj, vërtitet në 360 gradë, kemi një loj sa emocionale, a dhe të distancuar, duke se kur është në tehë, zgjedhja e teknikës e lojës e aktorit, mbajta në te, toni, më dëmë, më të regoni të shka për këtë, si është punuar. Që në fillim, Lori ka qenë pjesë i mazhit, për mm -hmm. pytin që bërë, më thonë, unë kësha me ndu që në fillim për Lori, si i mazh. Uh, si Lady Macbeth. Pa hyrë pare ke eksperienca, dojë bërës, dojë oh. pa tjere uh -huh. të. Kërkesa njime, ka i qenë, i lutëm, asin lojë përjetimi, asin lojë lëthimi dozët altrale, asë një loj karakteri që për njënë me një shkollë, le të klasike të interpretimit, unë dua një distancim, dua tekst drejt, nuk dua një gjyrime të jashtë dua të zbatoni rëthanat, zbatoni faktet, informacionet, zbatoni le themi, një të nejemi një bosht personajit që e sugjeron autori, zbatoni këto karakteristika me cilët ne jemi këtu të përfshirë, pra arsyet pëse kjo bëm këtë gjën uh, modeli shpirtëror, kush është ti personaxi, raport me këta dy individ, me këta dy karaktere, si e shojnë njëri tjetërin, a janë këta një pasqyrim, i një kopje, i një qifti të pushtetëshëm, që ne i njojmë ose jo, a janë këta njërë si dhe të përfajsojnë një farë cilësie të këtyre karaktereve që kam pushtet në Shqipëri ose jo. Dhe kështu është punuar, dhe Lori ka pas eksperiencët e saj me të tjerë, cilët kanë aplikuar, po thuj se këtë loj, le themi, procesi interpretativ. Por mua e që pak me vërshirë të aplikoj me profesor Alfred Trebinska, që a vjen vjen një shkollë e vjetër, dhe si të timë klasike, edhe a i eci e si të timë e përqafoj. Të sakrifikoj, pranon. të sakrifikoj nga qëfar. Po, të mësën teatri ka ngellur në një kërnisë, interpretative. Nuk ka të bëj fare me procesin e thimi analitik po thime analitik të një karakteri, njërës e si ne procesojmë me njëri tjetëri në përprova, ose në... Nuk ka të bëj kjo. Kjo ka të bëj vedë me, le thimi, dozën e të pruar në njërë të karakterit, i cili me ndonë se po nuk bërë i këto, nuk do quet interpretim. Që të jepet. Që të jepet, të jepet që të... Mm. Mirë po kjo për mua në njërë shka një te i kalim neurotik për cilin unë nuk jam dakord. Unë dua se të jemi një farë shumë teknike si një sportist i cili edhe pse do dali në gara dhe do jetë në një kompeticion shumë të rëndësishëm, a i nuk i dorëzohet emocioneve. Pra nuk e trëmbin dhe themi rëthanë në cilë do të performoj për e të parë. Kjo ka ishë një ideja pa Kjo është parimisht që ti ke dashur dhe në bashkëpunim e aktorën që ti ke zgjedhur a ishte ajo e gatshme të abënd të këtë gjë? Për të dy vlenë, pëtja. Po, dhe qëfar do të debati, sot që aktorit i jetë gati po, për të përqafuar për një, një zgjidhe, një këndshikim një anë Po, që aktorit aktori i jetë gati do të sot që, që të jetë i hapur njerë, të jetë i mirë formuar, të jetë i mirë trajnuar. Dhe të pranojnë gjdo vizion, apo gjdo, le të themi, mendim që ka regjizorin bi metodat e caktuarat aktrimit të cilat janë të pafundme. fund, dhe janë të diskutushme, le të themi. Ajo që toni kërkonte ishte për mua e thjesht të arrijej teknikisht dhe shumë e vështirë të arrijej në plotësinë e vetë. është dashtë të mbat një ku shumë i fort një disë dhe ftotësis. Brecht, i cili e sugjeron toni që në fillimin e shfaqes, mua më kanë dimuar personalisht për të pasur një proces të distancimit që një fet, një fet. Nuk ka qënë e vështirë, por ka qënë shumë e vështirë në bashkëveprim me të gjithë elementët e tjerë, me të gjithë aktorët e tjerë. Pra ndo njëherë të e pasigur në e ke prekë, realisht Lady Macbeth në këtë formë, apo nuk e ke prekë. Pas ta i ke përbalje me, shkola, me sh një shkollë të cilën ti e ke mbaruar vetë, si që unë e ka mbaruar. Mm -hmm ke një partneri cili procedon ndryshën në momentet të saksuara. Para njave kështë një? një diskutim me bashkëmoshatarë të uajt pikërish për këtë konfliktin që ndeshin zakonisht në praktik me sasaj dje që kanë marë për mjeshtrinë e aktorit në Universitetin e Arteve. Dhe përpjeket që bëjnë sot të rinjë, edhe me përvoja në ato pak përvoja që marin një jashtë Shqipëris, jashtë skenave të Shqipëris, për të futur një për të futur një të cilë. Që... Unë me ndoj që debati të ose ajo qëfar toni ka dasht të thot, ose ka dasht të vitoj, është patologjia në teatër. Pra është ajo gënjesht të rajmadhe që ne ndjejmë të gjithë si audiencë, kur jemi në audiencë. Pra mos, mos të besuarit e aktorit. Në qofë se Procesi, nuk ka rëndësi metoda. Në shofë se vërtetësia vjen të audienca... Cila shurga që të shonë të këtë qënërriti... I vërtet. I vërtet. është, <laughs> është, është Dalim në një diskutim të jetës e do të thotë të jeshtë i vërtet në të atër. Qëfar do të thotë të jeshtë i besushëm në të atër. Në eksperiencën time, kam kaluar koma aktor dhe para shfaqës edhe mbasë edhe gjatë procesit edhe vjere një detaj filmësor, kur ata të regonin një histori jash provës, ose jash skenës, kishë një qëndrin pjeder, në tyrë më vitale, më të qeshur, gjyrimet të kishin më të ngrota, më jepin më atmosferë, arinit përjetonin kar tre karakteret, mm -hmm. duke të reguar një histori shumë të shkurëtër. Kur kjo u kërkojnë skenë, ndeshëshim me një vështirësit të jashtë dhe konshme ndryshon të postura, ndryshon të impostimi zërit, ndryshon të lethimi grimasa, mimika, ndryshonin lethimi gjesikulacionet e përdora, shikimi unë të në një pikë nërko që kur të regon të historit, të kërkon të gjithë kohës kontakt në sy, i thoa janë falë, po të kafja, Ti më tërgohë shumë bukur këtë historinë. Kjo që, në më nuk e po pëse së paralizon të të këtu. Pse si e aji më pashmë? Po, no, dhe kërkuja vëstaj, uh, uh, heqët tekstit, heqët tekstit, më e përdorë, ma thuaj me fjellë të me thëm, të tuja. Do më thëmë, përdorë të një të logik, një të si themi struktur, një të një informacion, por më thuaj ti. Këto nuk kanë bëjnë me shkollë, to nuk kanë bëjnë asë me asë një metodë. Kjo është një qasje, e cilën ne ndërtoj një proces, se pra ndajem prova, pra unë do provoj disa forma, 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 cilët mund të arnim të kjo organike, mm -hmm. të kjo natyrshmëria, të kjo qetsia, pra nuk ka nevoj që të exagerojnë, të bëjmë së si kur po themi në gjithë matë. Por, në rasin e... Magbefit të vendosër në vilën e Enverhojgjës, njerëzit janë të përgatitur në sajt asa imaginare e kolektive që ata kanë për Enver Hoxhën dhe për në gjmje o hoxën e cila, edhe në publicistik apo në atë në ligjërimin mediatik, gjithmonë është thirur Lady Macbeth në Shqipëris. Ismail Kadare ka poezin sapuni Lady Macbeth. E kishtë pra, e njërë de... time se e ke urvëtish, në kërëgjia kështë në bërë po, një shkrim në shkrim. Pra, në imaginaren e këtyre njerëzve, në imaginaren e atyre që do vinë të shiknin, është kjo. Në vërtajtë është. Sa të përgatitur, sa e keni menduar, sa e keni logaritur, sa e keni diskutuar ju këtë gjë, që ju po vini makbethin pikërish në një vënd nga i cili njerëzit presin dheri diku një gjutë saktuar, pra për t'i folu për dhunën, për t'i folu për krimin shtetëror, dilemat e mëdha në për cilat kalon një njëri i cili zhytet në krim pas krimi? Vila bërë atë që unë nuk do doja. Pra i dha ikonografi personajëve në rëmjet dy Po përse si shë i përgatiru e... për të gjënë në momentin që ti e zgjodha? Jo, nuk jam përgatiru në proces. Unë nuk kam punuar për në gjëmije në gjatë procesi. Okej. Okay. Asun, me të më thun, më të drejtë. Dekord, drej, pra është nevoj shumë kësë qërë i dore. Jo, shumë, është shumë e, shum, e shum, rëndësishme. Pra, rëndësishma. unë dhe kam përdore të si më shkyç, absolutisht farë. Nuk kam bërë asë një hapje, teksti, apo libri, asë një informacioni nga jetë asaj, apo. Vetëm, gjatë ditëve të fundit, intervista që ne kishim para pregatitur, për mua nuk vinin të plota, mungon të diçkaa. Pra dhe unë e mendoa dhe... A duhet duhet asjarojmë këtu, kur themi dramatizim si pas Anton Kacës, dy nga momente të rëndësishme që janë futur si lënë dere, janë intervistat që bëhen mes Macbethit, mes gazetarve dhe Macbethit dhe zonjës ba, ba. Macbeth, ba. të cilat janë të vendosur në një kontekst shqiptar, ose ne na vjen shumë shqiptar, një intervist të datet, se cili është reflektimi i tyre për... Uh, është një rivizitim në fakt i personajëve në pas histori. Po, pa. dhe normalisht uh, që pas taj unë ishte pa evitushme prezenca saj në intervjistë. Dhe për e kam një model shqiptar, e cilë nuk është është larguar ka shumë vite nga jeta. Pra ka qenë prezent edhe në një periud post-trazincionale, ku ka qenë dëthimi dëshmitare dhe shumë proceseve tjera historike, epok tjetër. Ishte pa e vitushme që unë mos ta rishikoja intervjistën e saj. Dhe 7% e intervjistës i ka pasur lori ka qenë lethimit një tekst i marrë nga intervjistës e saj. Uhum. Pra, i ripunuar, i rishkruar, me një, unë mund ta modifikoja, mund ta të rektoja ndryshe normalisht atës informacion, base njësi mund të bërnjën aludime, mund të kishin në sitemi asosacione, po më më se pranoja, por unë e kam pranuar, sepse kjo është e vërteta, por nuk jam referuar asaj në proces një muaj, nësa kam punuar, mm -hmm. nuk jam referuar kur. Vërtet, okay. do më thënë, një, një nuk është e referuar, por a... vetë si aktore, nuk jam inspiruar do. Asë për Lori dhe asë për Fredi, nuk ka pasur, le themi ikonografi, të këtyre dy figurëve. Nuk të kërkuar. Sepse, sepse ne ishim në një godin, në një vend, i cili, dashje pa dashje të... Do të qonë të njerëzit atë ty. Të të mbështilte me ditë Dhe unë nuk isha nevoj të akërkoja. Mi afton që të ecja në ato dhoma dhe ditë vinte. Por nuk me inspiron si personar sepse Lady Macbeth dhe struktura e Shakespeare-it në Lady Macbeth është shumë interesante se jetë a e në gjmije, për mua si aktore. Pavarësirë se... Intervista ka ishën shumë interesante, ka hapë shumë debate, u ka njallë njërzve dëshirë për të reflektuar për këtë karakter, pra për në gjmi e hoxën klasë. Mua personalisht nuk më ka inspiruar dalt. Uh, më në përgjë ndërhyre, lefimi në anë kreative, nëse unë do mere shamë me në këto dy figura. është tjetër për kësë? Do kështë ndërtuar një dram ose një kontekst dramaturgjik totalisht ndryshe, ku gjithë historia, gjithë faktet, gjithë rethanat, do vinin të dokumentuara nga rrethana historike cilat ne jemi të njohur. Dimë se si është operuar, u shenë që makinacionet, si ka përdohur le themi në vërëllëgja, pra Ishtë shakespeare do t'ishtë si e thjesht një... Pozit. Do t'ishtë një Një, një sitemi për tekst. Një grimës. Por unë nuk do e që nëndortuaj një dokumentim historik, të një personaj. Sepse është folur shumë, në shkore libra, njerëzë rishojnë janë të përsëritur në për televizione me dokumentare dhe me më të tashun, do e një personajsh më kompleks, që është prezent dhe sot që ku ne jemi taft, shprejme, ndime dhe koncepte edhe kundrështi që kemi me ligjin apo me njërën e qeverisis, me administrimin, me proceset tjera, që na takojnë të jemi aktiv, se jemi komunitet dhe kemi fjallën tonë për këtë që është, po, nuk ishte, unë shikoj atës një figur limituse dhe redikuar pra më kufizonte, edhe exact. do dojë të dërtoj një retrospektiv të një personajë, pra e qëllimi im nuk e qenë kjoj, në përmjët më këtë unë shikoj aty, po emigrimi, largimi nga vëndi, vendosja pra njerëzit një periut sektuar, një rëzik i vogël, një, si thim, situate letë, ekonomike, një vështirësi e cektuar, pra i shvendosa taj që ndikut tjetër. Uh, abuzime, pushtetet, shtresa, në cilat Unë kisha aty materialit, s'kisha pse të mërja me... Vura re që ke ruaj një farë ekuilibri mes uh, asaj që vepra është që Shakespeare i ka shkruar dhe kontekstualizimit që ti i ke dhënë. Më thonë, kjo më duket një gjë e arritur e përmbushur në vepër. Më vjen njërë gjithashtu që ata që janë monolog të mërkullushum qoftë të Macbethit, qoftë të Lady Macbeth, kanë betur të plot me ndonjin dërhyrje të vogën. <laughs> si që është momenti kur Lady Macbeth është ajo e cila e mbanë në një presion të vazhdushum, jo aqë marjen e pushtetit me shdo kushë, të makbethi, pra provokimin e kësaj energjie, e këti impulsi, por më shumë vëndje në dyshim të burërisës ti, të burërisës së ti, të afsisë së ti, oh. afsi ti njërzore. Për shumë vepra të Shakespeare mund thuet që është e madhe, është vepre madhe, mbret i lirë, është komedje mrekulushme, ndra një nga dhe vere. Po makbethi si që ka këtë, këtë magnetizëm për të zbuluar atë që njeri u do të bëhet magistricat nuk janë gjithë tjetër veç se projekcioni i subkoshjenësës së ma i bejtit. Ajo që aji do të bëhet, por duke që në general, duke që në frontin e luftës, është, është një proces, është një, një aktivitet i jetës e ti të përdiqme, që nuk e vën në, në dyshimat, të dëshirën e ti të, të fsheur dhe të thellë. Një nga monologë më të bukur, Lori është pikrisht kjo që ti provokon të partneri jytë Valla ke frikë të jeshe a si që burë, si që e në dëshirë. Si që e në dëshirë. Monologët kërkojnë një aftësi tjetër për aktorin, ndryshe nga sënja e batutës, qëfar mund t'jap aktorin në monologë dhe në një monolog të këti loj? Po, është me të vërtet një monolog sfidues, emocionalisht dhe teknikisht. Pra të dyja shkojnë paralel, si të thua. Uh unë e dëgjohi tani të kësa tje le zonë dhe sërrisht emocionohem, sepse gjithë që ime në këtë monolog, ka i qënë si e shkëputur nga toka. Pra i është dash një forcë aktorit, që të shkoj në, në realitetin e, e ndërtimit të monologut. Ka pas ne të Elsa që unë e kam djerë ma Shakespeare-it brënda meje, eh? se si të kërkon, se si të, të sfidon ka pas momente të tjera që më ka trembur, më ka tronditur, ja? ftotësia, manipulimi, të shira për, për pushtet e kësaj gruaja, e, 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 e një eroj tragik, pra ndaj me ndoj që Macbeth është, ose Lady Macbeth është është shumë e rëndësishme në historinë e teatrit, sepse mbarët të gjithë elementët burërorë, pra ka kërkon të gjitha vlerat burërorë, dhe në të njëtën kohë Shakespeare e vesh me vlera femërore. Dhe kësh një debat shumë, Shumë i thell, ajo kërkon të bëhet bur, në monologu në sajtë të parë, i kërkon shpirtrave që të bëhet bur, dhe pastaj manipulon bashkëshortin e vetë, pikërisht duke folur për burërin, pikërish duke nëzitur, pikërish duke i bër, e bërt mundur që a i të ledzoj vetën në fakt, dëshirën e ti të fsheur, pra e, e hap, e hap shonjen e ti. Dhe dëshira e ledi Macbeth për pushtet është shumë e fushishma, është dominante, po është edhe kontroli që ajo ka ndaj burit vetë, për mendimin tim ajo kryon një monster, ajo e kryon dal nga dal monstrën, dhe Pastaj, arin të kuptojë që ajo që ka bërë, pra në etapat e gjumit, ajo rizgjohet, pra ndaj Shakespeare është brilant, dhe vendos në, në efektin e fajt. Pjesa fillon me hyrje në skenë në gjëndje somnambule, në gjëndje gjumit e Lady Macbeth. Duhet thënë që kelon jashtë gjithë skenat me Dunkanin, me gjithë mm. para përgatitjen, është pare panevojshme në total, kjo vepër e Macbethit mund të shkoj të dy ore gjysëm, veprën totale, gati në 150 minuta, versoni klasik, kurse dramatizimi jytë shkon në gati 70 minuta. 80. Mm -hmm. Pa, një ore. Të, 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 uh, të shti Elsa, vepra ka një mantele pik, me cilin unë nuk punoja do të për arsye teknike, për numrin e pjesmarve në shfaqe. Pastaj, për qështje... Pra e gjitha është realizuar me... Me i që taja dhe këta të gjasht të të tësojnë një strukturë dramaturgjike, normale, e cila të vje e rjelshme, dhe të vje e përshtatur në atë mënyrë që mos kërjoj e asë një nonsens. Koncept primar e cili e sintemi e copton vepër. Pra, i shkurton skena, hej që ato element cilë t'i duhet pa nevojshëm, uh, rivitalizon gjuhën arkaike, me cilën noli ka përkëthyre duke pasur parasysh që vënja e Shakespeare në skenë, do ndërtojt një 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 disë feodal, mesetar, dhe gjuhën e ka të përshtatur. Se po ta takisht e me që bas një qimë vjetës do ndërtojt kjo skenë një koncept më bashkohor, do përdorte dhe do rishpikte fjallë edhe më moderne dhe më afer le themi gjuhës që ne përdorim sot. Po me që ajo ka qenë parashikuar që do shfaqet në mënyrë klasike. Pra dhe mos ketë le themi shumë ndryshime nga vepra origjinale. Kam bindën që ajo doza me le themi feudaliste një gjuhe mua më ka penguar dhe normalisht isha isha si themi vënë një pozit të caktuar përballë kësaj që të ri paroja ose të, si pas mendimin të mm -hmm. të ri prekja, fjallë ose për shumë krye u në jetës, unë bërën në <coughs> këtari, apo fjallë <coughs> me një, në një Pra, nuk, nuk është si jam lërguar, nuk është se kam

pra kam lënë aty se aty mendoj që mbaron jeta e këtij personazhi. Edhe sikur ti trajtoja disa skena të tjera më brapa, për sy të njerëzve ky njeriu vdes kur aty si themi do t'i mungoj kjo zemra që ka, që është partnerja në këtë rrugtim, në këtë si themi në këtë meselegu e i fut vetën, dhe në fund fare kur ajo e brektis, për të s'ka më kuptim kuptima zë, edhe aty ndërgjësohet dhe rihumanizohet dhe flet se sa e pa kuptim të qega e gjithë kjo. Dhe ajo është esenca e dhe thelbi dhe mesajnë dhe themi gjithë veprës. Toni, nuk e kuptova përdorimin e zare të rëndafiles. A ta shpigoj thjesht fare? <laughs> thjesht fare dua dhe unë, thjesht <thiesh> për publikun. <laughs> në proces, unë ja kërkesa. Dhe aktorët si jelit përgjigje, le thimi ose propozime. Si. Tani, këtë repertor nuk është hera parë që e thon, ti e përdorë. Më thonë, ti ke përdorur edhe në situata tragjike, po. këngë si jasaman. Po, uhum. po, i kam Po, kam përdorë, por aty ka qenë më kontekstuale kënga, se dhe vetë fjallë, dhe vetë teksi, dhe vetë natyra e veprës, si po flasëm, ka qenë i pranon të këto. Kurse këtu, faktikisht, më shumë kam toleruar, duke me nduar që një këngë e kënduar nga tefta tashkë koqo, pra sigur do t'i ndërton të këtë një tisë misteri shfaqës, edhe njërës do në pysin ekstra pse ajo dhe shfarë ka aty mbrapa, Dhe kjo më braba s'ka asë një, do me thënë, asë estetike, asë artistike, është t'esht një tingull, që për mëndim tim, si themi, ishte një dëshirë për kundrejt aktorit, se e kështë një dëshirë, uhum. dhe unë kam qenë shumë, dhe themi, despotik, që është t'ila, nuk kam pranu kur, non ose gjërë që vinin me ide, do hypin majtë qatisë, ose do idhem dilori, më plasik, Edhe i kam argumentuar pëse jo, pëse jo, pëse jo. Dhe në këtë rast ka qenë dëkord, do të atë gjojmë. Në rast e mua nuk me bezdis si tingull, nuk me duke t'i lethimi i le stisur apo i kërkuar në më mëzor, do të mbajmë. Dhe ashtu është mbajtur, mba, nuk ka pasur uh, lidhje filozofike apo mm -hmm. lethimi në i nocion tjetër më konceptual. Dhe është kënduar nga tri magistricët, po që veshën dhe personajët tjerë. Gjatë, gjatë veprës. Zgjedjet muzikore të tuat, pastaj që vijojnë, janë të tjera, janë midis muzikës elektronike, po, më korrigjohën, po, gabin, po, po, jo, po, të gjithë. Muzikës që... elektronike dhe muzikës që interpretohet live, momenteve që interpretohen live në piano, nga Margent Caushi. Në tatër bashkohor, një performer kur del në sken, nëse këndon një këngë dhe në bas një këngë e thot një tekst, kjo nuk do të thot që janë të lidhura me njëra tjetërën. Pra, okay. nuk ka asë një... Lidhje linare. Nuk pa, nuk existojnë. Pra, e mund dali në 20 skena rresht, mund të thot 20 tekstet ndryshme, mund të jeti njëjti, por asë një nga të tekstet mund të mos jetë lidhje me njëri tjetëri. Mm -hmm. Do më thonë, kjo si praktik një jetë. Dhe, momenti parë, nuk është që janë tre majgjistricat, apo tre njëre cilët kanë veti parashikuse, janë tre aktorët cilët, detyra e njërit për atyre është të këndojt të këngër. Jo si karakter, jo si personaj, por kënga merë vetë i konotacion dramaturgjik. Pra është sigur të jetë në një film, filmin shfaqet, nuk ka as titra, nuk ka, ka mund të ketë një pesaj, mund të ketë një muzikë të sektuar, por ne nuk marim as një informacion tjetër. Dhe normalisht në një strukturë dramaturgjike, pak më bashkohore, këto si element një, që futën shtresat sektuara, cilët ndërtojnë një linjë, këtë ka më tepër. Ka më tepër një karakter në sintemi nga në narrative, është që ti, kur shkon të ardhë, thua, pas një shfaj që fillemi një këngë, është taj tre njerëzë që ishin ullur në gritën në këngë, ata i thanë personajët kërësror që hyri një tekst, pas e dollën, pas e u këthyën dveshur si një njërës tjerë. Pra, ti nuk i të regon, në, pra nuk është një, dhe të jemi një njëjarë, si që është një film apo një njëjarë klasike, e të reguar ku personajët nuk në tronë, personajët janë të identifikushëm, ka një emër, ka një, si të jemi, background, ka një profesion. Ne i përjashtojmë të, nuk ja veshim personajët këto lëtë cilësishë. E di që farë dëvlerësoja në aspektin regjizorial të kjo mizansenën? e bën ma aktive ato që ndodhë pas skenës. Pra, nëse në një vej për në shikojme ato që në ndodhë parasyve, ka edhe një hapsir tjetër skenike e cila nën kuptohet, e cila vjen, si që thash në përmjet mizën senës, vjen në përmjet hapsirave të heshtjes që kryohen, në përmjet atyre dialogve në hapsirat të tjera. Ta saj që ishte skena bazë, Unë duhet të di nga vjen kjo mizansen, referencët e tua kulturore, ajo që ke pjekur gjatë kësaj e kohë, ajo vramëndje që si u da këtë vepër, ndryshe, që farë gjuhe kërkonë? Më njësat s'kena dhe nga parë që të si veprime. Uh, nuk jam munduar të shofë vetëm hyrje daljet, por të shofë edhe kontekstin pëse ndodhë kjo këtu, pëse ndodhë kjo këtu, pëse kjo apsirë këtu dhe të shurëzuar koha që marrë nga këtu dhe rektu si duhet tjetë, qëfar bëjë në këtë moment, qëfar jam duke bërë nëse jam më brapa. Ne kemi logaritur për shumë edhe kohën në gjithës lartë në përshkallë, se ti ke, nuk e di, nuk e ke fënërem, duke duket po në përdorim shkallët, pra ka një kohë fizike e personajës që duhet të shkoj lartë, të prejë kohën e okay. cektuar, e parashikuar, konvencionalisht për të bërë një akë cektuar, dhe këthimi, do poshtë, pra të gjitha këto, në lethejmë në detaje, ka ndërtuar mizën skenën. Energia, dinamika, ritmi, temporitmi, si themi, i përgjysmi shfaqës, temporitmi specifik i skenës. Dhe kërkesa distancimit, e kasja. Kërkesa, po, linjat, unë punoj, po mes, lartë, mm -hmm. majtas, qëndër, djatas, do më thonë, punoj në fundë, të shohë një imajsh nga largë, atërë, po sigur kjo të aflojët, karakteristika, cilat... Ndjesia që të vjenë, është ndërkohë që Macbeth është duke shpalosur një, një moment saktuar të gjëndjes ti si personaj, si shikues ke ndjesin e kohës paralele, apo të veprimeve paralele, që Lady Macbeth është duke bërë mm -hmm. në anën tjetër të, të këthinës, në këthinën përbri. Pra, kjo një kohë shmëri, më, më erdi. Kemi qenë në rigorosë jo, më falë, unë po të dalë edhe duhet të këthejmë. Dhe kalimet kohore për shumë mm -hmm. dhe ty. Uh, ne, unë i pari, ndërtoj pyetje. Më falë, a ka bënë sens kjo ti sa po dole dhe hyre? Unë vetë i pari jam se temi uh, personi që cili këndërstoj vetë vetët në pyetje për gjyqe për gjyre që ofrojë. Mm -hmm. Dhe kemi bërë një analizë të gjithë këtyre momenteve, po thimi kemi bërë kalime teknike, vetëm hyrë e dalje. Pra, si janë këto, a janë të logjishme, pra unë që shkoj lartë, po shkoj të bëjtë diçka, ose po shkoj për i referojmë një aksionit të cektuar, që të cilët njerëzit edhe pëse nuk e shojnë, edhe pëse nuk janë fare të oh, ndërgjeshëm, ata e kuptojnë, rridhim njështë nga kjo që the, që paralelisht zhvillohet një aksion tjetër jashtë, i cili ndimon dramaturgjin dhe shfaqen të i cipër para. Pra nuk është një skenë e mirë fillt, mm -hmm. është një arkitektur që të vendosë ty si aktor brënda kontekstit real. Pra, ne kemi qënë gjasht aktor të cilët kemi kaluar realisht në koridor, kemi shkuar realisht të dhoma e gjumit, kemi ardhur realisht të kësaloni ku disa njerës kanë ardhë për të në parë, kemi, kemi dashur të respektojmë dhe Unë personalisht mm -hmm. dhe ta dua shumë gjdo natë spektatorin se ka ishën i mrekulueshëm Elsa në këtë dëshirën e ti për të, për të na kuptuar nga ash afor, për të na pranuar në të njitë në ko. Kjo arkitekturë në ka bërë neve dhe pa tjetër tonin rathpar, po dhe të gjitha aktorve, të jemi realisht në gjitha plakat, në gjitha cilimate. Kjo prezens të qilinate, vje pëtësuar, jo, do më thënë prezensa ti ishte lethimi justifikuar, sepse uh, për mua kjo ka qenë strukturë klasike pune. Ka shumë shpesh raste ku njerëzit që punojnë me subjekte lethimi pak më bashkohore në dramaturgji, mm. ka një kohë dhe një uh, si të temi uh, hapsirë neutrale me cilën manovrojnë për të hequr uh, si të qafe, bezdisje, të koncepteve të imi kalimit kohore, gjërët se në po, po. Pra kurse kjo nuk tjo frank to, është struktura atil, dhe ti dy të që të mendosh, dhe më thonë, dhe për... Pra ti e kësë buluar këtë gjë, nocionin e kohës për këtë vej, për e kësë buluar duke e praktikuar, duke i vën aktorën në lëvizje, duke i thënë që ti ndërkoj e duke kryer këtë gjë, nuk duha të dalë të këpyetja ku e ke parë. <laughs> Shka pras, ja, do, ja, do të jatë një shëmullë për shëmullë. Jo, po është shumë e rëndësishme, sepse unë besoj që kur e bëjmë një gjë, kur e vëmë një, një monolog, aty, pikrisht aty, në atë vëndin e caktuar, aktorin e veshën në të mënyrë, pa, ka një arsyre. Pa tjetër. Duhet këtë. Naturisht, jo gjithmonë është e motivuar, është e shpjeguar, por ama ka një logik. Mendoj për gjitha halkat, shprem, shtudërnë që më lërë të ti në mëroj, uh, ndryqimi, për po, shambu. Ja, ta, ta uh -huh. shpikgoj. Pse është përdorur a i ndryqim, jo i drejt për drejt, po është një ndryqim që vjen nga jasht. ndryqimi jashtë të mi villës. Vizualisht, po? ishte më e pëlqyshme nëna figurative të ndryquja nga jashtë dhe t'jepja një dimension, një volume edhe vetratës edhe Pra ka qënë e qëllimshme? Po. Okej, okay, dhe, dhe mua dhe, më, më, më erdi do më që kjo element është përdorur në funksion të të sëtërës. Po, pastaj, në gjyrimi, unë përdor filtra në të atër, në shkuptim. Në ndryqim. Oke. Okay. Kjo është të themi hera parë, bësë shumë vitësh. Pra, kam përdorur një filtr të verdhë, në pa mundësi po, gjetur një njërë të cilën unë doja të kisha prezentës, dhe kjo, kjo një gjyrimi ka pasur për të dhënë një farë figurës, po thimi, portretit, veshjes, konceptit grafik, që ndërton personajë, të jebë të një dozë pak sa i reale. Pra nuk doja që të kishim se unë shumë një atyne mund të ndryqonin vjithë ambientin me abazhurët. Pikërisht, me... po. Edhe mund shkon të shumë mirë, ashtu edhe mund të ishe shumë reale gjyre. Po doja që të kisha një, dhe thimë, distancim dhe në këtë aspekt. Distancim nuk është vedon të Si themi të logika e interpretimit, pra distancimit do të vijë në kostum, do të vijë në setap. Kostumet, setup. kalohim nga e kusha në të bardë, në të zezë. Pse, e kuqa nga e kusha e zezë e, zez e, e, zez e, e, zez e bardë. Zez Mund të ishte përdojrë e kunder ta. Mendova të këtë, mund të ishte përdojnë është, kalimi është nga e barda. Êshtë rastësi, është zhjelur vetë. Êshtë okay. zhjelur vetë. Êshtë zhjelja bashkëve primë me, me, me Sofin, e cila të them të drejtën Elsa ka bërë... Sofi Kara. Kara, po, <imit> ajo i ka sjelë kostumet e veta, ato janë kostumet e veta reale. Personale. Personale. Dhe në kërkesën e përdiqme të karakterit, të punës e tjere ajo sjelë të këto element, dhe unë si aktore u lumëturova shumë, sepse vishja, diçka, e cila e para ishte jetuar, e dyta ishte një bashkëve prim kryuas. Si Gja që Gjashën, dhe... nuk më pëlqenë zakonisht në kosomografit në teatr, është bërtitja. Pra, Ne kemi bërë kostume, duket si ku po, thot kostumi po në, në skendë. Po ne pra, kemi po, veshur kostume. Unë jam, jam, jam shumë të janë blerë në për dushane të saktuar a veshjet. Nuk është ky, nuk është ky thelë. Kjo, kjo, kjo nga me perqina, me kopsa, me... Ideja ta thash, është i grafike, se më ka përdur Sofia, vërshonë pëse janë këta me të zez, zez, zez. është si një grafik, ku unë jam një, dhe thimi person që buvi një skicë, dhe shpia është e zezë, dhe qelë është e zi, dhe rruga, dhe ndryqusi rrugës, pra nuk ka të bëjme, ne nuk po përpichemi të theksojmë apo të preashtojmë, ne po përpichemi të ndërtojmë një koncept grafik. Po dhe vërtejt, unë atë doja të kisha prezento. Një diskutim nga, nga audienca për, për kostume, dhe në shprekur, ka, ka pasit më në përgjete. Dhe kjo ka qenë kërkese imja, që, që mos jenë kostume tipike të atrale, se unë nuk, se më thënë, unë kam punu me gjatë thjeshtë, a bluza, dhe më thë nuk kam punu kur me kostume. Po, po, po ta mendojmë, Lady Macbeth është me veshje gjumi gjithë kohës. Gjithë kohës, po thuajnë. Ka vetëm një veshje parti, po. një veshje po. për një banketin darke, që bëhet, po. po. Macbethi është gati për të dalë, dhe më thëna i kalorësi që është gjithmonë në luftë, është gjithmonë gati edhe kur fle. Po, a i nuk e ndryshonë, ka vedem mm -hmm. një këmishë cilën mm -hmm. e veshë në kohën ku të shtrojt po kush bankiri, nuk ka pas e ndryshime. Dhe në fund fare ka një pelerin të madhe që e hedhë supe. Mm -hmm. Ajo ka të bëmi një imaj personal që ne kemi folur bashkë me Fredin, që e që një imaj i marrë nga Gaddafi, që kishë një pelerin shu... Dhe kjo ka pas një trajtim, Pse ka qenë... Ala Romana. E, ka qenë një... Jo, e një <laughs> paracitë e Se ka një, le shumë personajë, le themi, një sferë diktatoriale, ka një shkëputje nga realiteti dhe fillojnë preden, ka që unë jam personit që nga Zoti apo nga profeti dhe po të t'i gjojnëm në të intervjisa që ka shprejrë shumë herë të ndjesin që unë jam i përzjedhur, jam personi Dhe kjo ka që një manj për fredi më shumë, mm -hmm. që i jep një dozë pak më epike në skenë, kështu si karakter, për jo se i jep një një gjithë thelpsore, ose t'i avi një imash t'jeder... Se larezo dhe ta, këmim larezo në kompromë ta. Jam që sot Lady Macbeth? Lady Macbeth, apo jo? Lady Macbeth, Ma. Ma. në intervjistë. A janë këto të Macbethje? Jo. Ja. Nuk janë. Jam futur, eh? është... jam futur në intervjiz dhe uhum. nuk janë aste kë kam përshtypjen të këne gjmija hongja, jo, është... në kjo shprej, nuk e vëndo dyshim që të në gjmija nuk janë. Jo, është. Të, le, të në gjmija? Intervjisa në gjmija? Kjo, kjo është fraze në gjmija. Vërshë fraze në gjmija? Ja, në surprizohi. Asu po. nuk me mendoja dhe nuk e kam pytur në fasë. E ka thë në fërgjish? E nuk ka thë në fërgjish? duhet se po. Të duket je, apo je, je i sigur? Êshtë e sigur që <laughs> të transkriptimi një interviste në një shtypi nga televizioni, shtypi në shkruar, nuk besoj që vjen me përshtatje. Po, pra, me, se la rezo dhe ta, këmbem la rezo në kompron pa, është arsyeja e shtetit që edhe vetë arsyeja nuk i, ku, i kupton. Pra, ka shtetit arsyeja, që edhe arsyeja nuk i kupton. Dhe vetë arsyeja. Kjo është kjo është e justifikimi saj për gjithë sielin dhe për pe i përësi që kemi kaluar. Pa. Po, Dhe që po. të cia, saj dërë në fund të vdekjes. Pra, derin për mua e shte nevojshme që ta për i këtë ka shtu në fringisht, ka ndryshuar. Pra. Po, nëse do të takoje personajin fikcional, Lady Macbeth, njëtën reale, shfar do t'i thoje? Dhe nëse do të takoje personajin historik, në gjmje hoqë, njëtën reale, shfar do t'i thoshe? Në gjmje hoqës, ajo që më vjen me njëherë do t'i thoja që nuk kam respekt për ty. Në mënyrë të, të, të me njëherë shme më vjen kjo gjë. Pra nuk të respektoj dalë. Kur se leti ma të do t'i thoja që në fund edhe ti e njërzore. Pra njërzoreja të mundi. Njërzoreja të mundi? Të mundi. Faj e mundi dhe pa se në sonambulizëm, u bë një femur, me gjithë do pësit e veta, e pranoj fajn, e, e gëlltit i fajn, fajnë shkatroj atë, pra nuk mund të jetë një burë, një femur nuk mund të jetë do të një burë. Dhe këtu do t'i thoja, që ka shje tjetër dashuria, ka vler tjetër jeta, ka vler tjetër raporti me disë një, dis një burri dhe një gruaj bërësia e saj të qënit në ndikur dhe bërësia e bërësia e që i, i kam betur së brëndsh me Lady Macbeth nuk superohet me pushtet do t'i thoja shumë gjëra do t'i thoja sepse është një është një femër Elsa në historinë e dramaturgjis të përpotente. Sa e fort, sa e jorse. E kam gjuar nga aktore, nga bashkëmushatare, tuat që e kanë nëndër të luajnë, leti më Nuk e kam pas këtë raport. Ne nuk kemi këtë qasje në personajët jo. të asikë të atërit. Por, okay. ama është një, është, është sfit për, të për, për psikofizika. Unë personalisht të nuk kam nësi të reqe, ndaj veprave të mëdhaja, Pra në atë mënyrë si që shojnë, po themi, pjesat tjetër e komunitetit, që shojnë të klasike dhe shojnë këto vepra si maksimum i arritjes. Ka shumë pjesë të mira, ka shumë gjare dramaturgjike, ka autor bashkohor, ka libra shumë bugur, ka tekste fenomenale, që si janë farë të shkuaj të rëpër dhe mund të ishin, në themi, përmbushës mbushës maksimalisht. E me gjitha të të shkove këtu? shkova, për po, si, po si që shëtë një atë personale, se të të shpjendoj. Po si prapati, po i të eshtë motivit, pas një orë bisejtë. Nuk di diti bëj shfaqet klasike, pra ndaj bëm këto. Kanë thënë. Po, pa, edhe? Dhe unë i thëmë. <laughs> po, shfaqet klasike bëj shumë mirë. Ka i qenë thjeshtë dëshire ime, për të mosu përfshirë në këtë lojë, strategje reale, në këtë loj metodologjie, por të jemi një proces kërkimorë mos kem qasje e lethemi identike të një koncepti që më parashtron vepra, por të ndërtoj vetë një lethemi struktur, autoriale, e cila flet vetëm në emrin tim dhe jo në emrin e dikuj tjetër. Unë nuk jam thjesht vetëm një instrumentist e cili uh, me virtuositetin e ti luaj një vej për sektuar. Por jam dhe autor, jam themi dhe temi dhe kryusë. Pra, kjo ka ishë një ideja, jo se... Me që mund të kishtë ndenjur jashtë vilës një uh, 31 në të Unë, këllimisht, atë të kam kërkuar. Mm -hmm. Një hapsir tjetër, pra... Por jo s'ken, tradicionale dhe se... asë. Ka ishë në automatikisht, nuk, esht, nuk sh, pro, e është... Nuk shë, asë prova, nuk shikoja do të... E guptoj. Do më thënë, nuk e mendoja do të fare. Mm -hmm. Ideja e shenë që të kishtë një apsirë e thimë të sheshtë, ju ka qenë kriter kërësor, tjetë shumë me gjatë, okay. që të kryoj një farfelsie, se du më donë përqente që të punoja me këto im imajë dhe larkë të përskenat më ndryshme, koncepti skonografi ka qenë ndryshe, ka qenë tablot më dhaja me letër kalk, cilat ndodhin gjarjet, kishin se temi aksionet sektuar, ne do përdornim ujë konkretisht, kjo Lady Macbeth, ishte aksione me pomp, lavajji, mm -hmm. që lanë të Macbethin, në një këtër shfaqë. Një bulluar me skafander, në kokë, edhe për thuj se lakurish, do më thonë, vrasi du ishin aty prezente, po për sy të njerës dhe du ishin largë. Pra ne, në këtë hapsirën që më ngërkoja, dhe që nuk e gjeta, do këshim nërtuar një shfaqë tjetër. Të të por, të vila 31 u kondicionuam dhe nëndërtuam, atë loj shfajqe që ju keni parë. Mm -hmm. Dhe duke u bazuar të ajo apsirë, kja i dimension arkitekturor, kja ato hyrje, kja ato dyrë që janë aty, e jo apsirë, kja ato vetrata, kja i qilimi, që unë ka me ndohë po ato ka rige cilat i gjeta aty. Po, po. Do me thënë, ka me nduar, ka me bërë, si ti maksimum në ishë... Për një moment me ndova, për. për një moment me që edhe librat e bibliotekës e, Villës, Mendova që i kishe vënd ti. <gjë> po, sepse ishin disa tekse për teatrin. dhe mendova që ishte po, pjesë e lojës. Jo, jo, jo. janë uh, aty, aty gjenë gjë ashtu të të gjithë. Ne kemi përdorë gjithë okay. gjë aty si të qështë. Pra nuk kam bërë asë një lojë shtese, le themi... Uh, një bibliotek shumë një Që të manipulojë në një regjizoriale, publikun, apo si themi uh, emocionet edhe ndjesit e ti në prezent. Lëmë dhe teatrë, ishte një... Po, po, ka tekse, shko se kemi diskutuar, unë kam mjërë disa herë aty, dhe kam parë më më vëmëndje Ka libra, shumë shumë, njër, po nuk e dima e... Edhe në katë në dytë. Ka ledzuar, dyt. si ka ledzuar, ja, së përshë është shumë... Po, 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 ta mbasë edhe nga ledzuar. Po. Po. Aktualisht le. është duke u shfaqën në të atërën komëtarë, i Shakespeare-it me regjit Altim Bashës, në Korç, në të atërën Anton Zako Qajupi, është, po. është duke u përgatitur trektari Venedikut nga qëndri Riani. Rastësi. Mënora <laughs> <laughs> si. Mendoj, nuk e ditë. Mm -hmm. Mendoj, unë uh, me thënë drejten edhe njërësit... Pas një, një, një letargjirë që ka pasur më, skena... Më thënë, uh, njërës që unë kam kontakt për ditëshëm, që edhe mm -hmm. ata janë të surprizuar që të shpëndodhë me këtë shëkspirin. Mm -hmm. Të gjithë do me thënë po merën e këtë... Në të vëzari para një po, vijë gjysëm, për shëtë do në skenë... Uh, është pak, po të shohë është të atërët, po të themi në Balkan, kanë gjithë një një, një, një repertore, Elsa. Nuk ë Dëmë thënë, kam pot një një, një, një repertorë, po të shikosh, se vetë Toni Kushner e zemë këtu, do vetë në Kosovë, do vetë në Majzoni, në Malzi, në Serbi, do më thërë nëse në vendoset të... një skenë, një po themi që në tekst të të themi nga Ipsen, do da gjesht, të gjesh, ose nga Qehovi, Pra, ka një repertor klasik i cilë është gjithmon prezent në skenat e tyre institucionëve. Kam bidin që kjo ka qenë kërkes? Unë kam një mendim pak në dryshë, më ndoj që të atër shqiptarë ka nevoj për një shtyllë të sigurët. Shakespeare siburg, siburg. Dhe Shakespeare është një... Për një shtyllë të sigur. të sigur. Dhe Shakespeare është një strukturë që si dojë që tjetë nuk të lënë në barë. Nuk e lërë e gjizore në barë. sepse është një dërtuar shumë. Dhe një të pasaj janë diskutim tjetë. Jo, po flasë ja. për piknisja. Pra, malkon Shakespearein që është i tjilë. Sa të tërheqë pas vetes, miza, kuaj, edhe shumë. Shumë të tjera. Po, për ka qenë rësësi dhe ka qenë projekti, se nuk ta tharë, më bërë një pyte më herë, mm -hmm. projekti është bërë shumë shpejt. Uh, pra, unë kam aplikuar, kam kërkuar 2 muaj ko, kam kërkuar një ko tjetër për ta shfaqur, që është në janar, Al, e okay. që në janari, por, për një mos rekordim dhe për një mos, nuk e di pati një të qështje, u postua një projekt që nuk ishte gati, dhe nuk e di se si ndodhi, sa një që shikoj, e ke ditë mundur, që të futë është tani direkt edhe t'a aplikosh. E kuptoj. Dhe unë kam bërë logjerit, kam folur me... Tani, po flasëm për të atro që nuk kanë, nuk funksionojnë bë një kalendar, nuk funksionojnë bë një agent parashikuar. Kjo është... Ata mund të këtë një agent, por kanë një të është... Kjo është, është një histori e vjetër. Edhe, edhe, po, edhe vetë, se thimi, nga na fizike, nuk kanë mundësi të përballojnë, se thimi, dy projekte projek nuk kanë mundësi, pra aty do të futën një projekt, do të mbarojë dhe pastaj të bëhet gati për këtë tjetër. Me gjëra fjala, unë nuk e di sa e ke menduar ti që ajo sken nuk ka akustikën e dur, domethënë edhe po të doje ta vjen në sken, a e kisha menduar ti Që turbina është Shikoj, unë do ta bëja fare. Është sken që s'është sken. E kam folur të të ja. që në fillim të çështja, që shikoj se unë po, unë përpoqem, po, unë përpoqem ta, ajo do më thonë vendosja aty edhe nuk duaj që të më fusë me zorë ke ajo kuti, se nuk e bëjt do të. kjo ka i qenë kërkesa, përsa e usë që vila 31 kishtë e si themi elasticitetin për ta pranumar projektin, dhe Altin Basha, që është drejtori të atër eksperimental të ani, e negocioj dhe i përqeve okay. shumë ideja dhe, si më thonë, Nësaj që mos, lë, mos lëviz nga kjo, se është mos e, që themi, shumë komode për shumë aspekte. Lokacioni, afërsia, se ne nuk e dini mu të shkonim, mu të të gjenim të apsirën, në të janë nuk e se ka vila e vila, apo palate, apo ndërtime, cilat të një hapsirë performuse. Pra do ishte e vështirë, nuk do kishim kushtet, dhe themi, e, e nevojshme, gjëtë Lori, unë dodoja të thosha sërish ato që patëm në bisedën tonë telefonike që dodoja të ishe sot në emision, jo vetëm për t'u bërë të ditur njerëzve që qëfar ka ndodhur me, me gjithë procesin e vëndjes në skend, të këti makbethi, të dramatizuar në Shqipë, po edhe ajo që unë djeva në lojën të ndë, si kur nuk ishe shkëputur, nuk ke pasur këto shkëputje tektonike, thuesh, nga skena për gjatë viteve. E shumë mirë se sa e vështirë është për një aktor që nuk mund t'i thotë do të po, gjdo roli që i afrohet, ose kur regjizorët nuk i hedhin sytë për ti. Pra, është mjedisi shqiptarë, që më shumë të të lënë balë, se sa të jep mundësin të shpalosësh potencialin tëndë. Pyrja fundit është për të dy gjitha që ju bëni e konkuron atë që atë jetë që gjeni në teatrë, atë jetë që teatri ju jep, Pra që shkëmbejnë me styre jetë reale me jetën në teatrë. Sepse në fund fundit sem, kjo është edhe aji basti, basti më i matë. Elsa, unë nuk kam reshtur kur së ndërruari. Kjo më kam bajtur, gjithmon, të lidur me të atri. Të atri në gjithmonë të lidhur me teatri. Teatri në Shqipërinë do njerë është shumë shgënjues. Të jepë shumë dhimbja. Por... mua më përqenë shumë profesioni që kam zgjedhur. Dhe... them që më ofronë shumë gjërat bukra, jetën të atër. Më ofronë, më plotësonë, ashtu, her pasera, më vështjërësi. Po, bon. do ndërojë enda. Më pëllqujen këto pauzet e gjatë. Për mu ka shenë një modus vivendi dhe fakti që uh, unë nuk kam qenë aktiv, kjo nuk do thotë që kam qenë pasiv në uh, perceptimet e të brëndshme, në observimin e realitetit, në prekshmërin e njëjarjeve dhe në ndjeshmërit e mija si artist. Por, kam pas një le lethemi uh, dëshirë që mos të uh, kisha një implementim të këti modës i vendi në një realitet i cilë nuk e përshafonat të. Pra, kam dashur që ato gjyra që bëjt, i bëjt pak me njërë që si të kanë dëshirë të punojnë, me njërë që si të nuk i përkasi një lethimi uh, gjëja cila për mua është me ruse, por me njërë që si të jetojnë njëtë në tyre mënyrë poetike, që ka një qasje ndryshë dhe njëtë, pra nuk ka që vendë të qështë talenti interpretativ apo artistik, por edhe një profil dhe themi cili nga bashkonë, kjo ka që një ideja. Nuk e di nëse do rikëthet, pjesa, do ket një shans tjetër për tu, për tu rikëthyër. Nuk e di. Do sezonin e ardhë shumë. Basë mund të po. Mm -hmm. ba. Falim dhe rritë ju uroj një vitë mbarë. Rosh, falim dhe rritë. Një vitë mbarë dhe për ty. Falim dhe rritë shumë. Falim dhe që në ndohë jo do të qimë bashkë të në ardhë shme. Në atë në mjerë.